Me sa duket shpërblimet për maratonën ndërkombëtare të 31-të në atletik për meshkuj dhe femra, këtë vit do të jenë të barabarta. Barazimi i shpërblimit në para, në një farë mënyre, u arrit pas reagimeve të ashpra të disa organizatave të grave, drejtuar organizatorve të kësaj ngjarje sportive. Në njoftimin për këtë ngjarje sportive të publikuar në rrjetet sociale, shkruan se fituesi i garës për meshkuj do të fitojë 800 euro, ndërsa fituesi në garën për femra 500 euro. Për vendin e dytë në garën për meshkuj çmimi është 400 euro, ndërsa në garën për femra 200 euro. Edhe pse gjatësia e rrugës së vrapimit edhe për meshkujt edhe për femrat është e barabartë. Irina Haxhimitova nga Iniciativa Civile për të Drejtat e Grave, Atiko, shpreh se një gjë e tillë është e palejueshme. Një qasje këtë tillë së pari nuk është as në frymën sportive, por akoma më me rëndësi, ajo nuk është as në pajtim me ligjin për mundësi të barabarta të grave dhe të burra. Në të, mes tjerash, në mënyrë decide thuhet se në shumë fusha ndalohet diskriminimi në bazë gjinore, qoftë në sektorin publik apo në atë privat, përfshi këtu edhe sportin. Organizatorët e maratonës garantojnë se shpërblimet do të barazohen, ndërsa ndryshimet do të vlenë prej ditës së njëjtë. Për momentin nuk dihet se do të ulin shpërblimet e paralajmëruara për meshkujt, apo do të kërkojnë sponsor për rritjen e shpërblimeve për femra. Vitin e kaluar në këtë garë morën pjesë vetëm 9 femra, por këtë vit organizatorët presin shumë më tepër, të paktën sipas reagimeve të sotme. Tani më ndërmorëm disa aktivitete që do të korrigjohemi. Megjithatë do të apeloja publikisht, ashtu siç ishte reagim për shpërblimet, ngjashëm të paraqiten sa më tepër pjesëmarrës nga gjinimia femrore, sepse gjatë gjithë këtyre viteve në këtë garë asnjëherë nuk kemi pasur më shumë se 10 femra. Maratona ndërkombëtare në atletik Ohër 2017 do të mbahet më 8 shtator, me rastin e ditës së pavarësisë së Maqedonisë. Gara zhvillohet pranë bregut të liçenit të Ohrit në gjatësi prej 30 kilometrave, ndërsa starton prej kompleksit Shënaumi.